Brazil. Ueni heroin, edhe i falendrej shumë, shumë, në emër të gjithë qytetarëve të Kosovës, edhe njëherë. Prandaj, duke bazuar në kompetencat e mia si presidenti i Kosovës, por si mik i juaj, sot ndaj çmimin në emër të institucioneve të Kosovës dhe popullit të Kosovës, urdhrin e lirisë. Nuk ka çmim që mund të shpërblej atë kontribut tuaj, se dekorimi më i madh është liria e vendit të Kosovës. States when you needed someone to stand up and say, no more ethnic cleansing, no more running people out of their homes, no more killing innocent civilians. I think Kosovo deserves to be in the European Union, in NATO, and in any other organization that a free and independent country can be a part of. I was delighted that my successor, President George W. Bush, recognized this country, I believe, the day after he declared independence. Hello.